Miqtë e emisionit Login, siç më shikoni, nuk jam vetëm. Kam ardhur pikërisht nga Shkodra për të intervistuar as më shumë, as më pak, për një prej artisteve të rrjeteve sociale, të Facebookut, të Instagramit, Linda Morina. Linda, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se jeni. Si ndihesh, Linda? Shumë mirë. Megjithatë, pyetja e parë që më vjen ndërmend është, sot është përvjetori në fakt i pavarësisë së Kosovës, i 10-ti, po ti ke veshur ngjyrat kombëtare. Pse kështu? Pse nuk e vendosur të veshësh për shembull fustan në verdhe blu, siç është flamuri i Kosovës? Kam bë foto, kam bë dash fustan, kam respekt. Po. Me flamurin e shtetit, se jena bo shtet. Po. Ama ti zgjodhe ku që zion. E kom zgjodhe në këto dhe originali shqiptor vokë. Bukur shumë. Mirë, gjithsesi, Linda, të të pyes si e kalove këtë përvjetorin e pavarësisë? Shumë mirë. A bërë diçka të veçantë? Po angazhosh me koncerte, me gjëra të tilla? Po ka shumë. Po. Mirë, okay. Linda, duhet ta nis me faktin që emri yt i vërtet nuk është Linda Morina, por gjithë shikuesit tanë është pikërisht Fexherie Igrishta, por ti e ke ndryshuar. Tani më thuaj arsyen pse e ke ndryshuar. Po gjithë ka qenë emri im Linda. Gjithë ka qenë ky emër. E me gjitha dhe rezidon që në biografin të ndë nuk është emri yt i vërtet. Emri im i vërtet është Linda Morina, i kam dokumente, i kam... Gjithë prej e vogël, Linda më kanë thirë. Kështu që ti ke vendosur të... Po, më që ashtë më thujnë, gjithë Linda jo, Linda jo. Bugur, vend lindja jote është? Ku ke lindur? Ne familjarisht vend lindja ne kemi posër në Dumnicën e Llopit. Pasandej, kur në ka ndjekë Serbia i... Këm posë familjen e mirë, unë e kështu janë konë të rima. Kemi shku diso në Dumnicën e Voshtris. Po? Diso në Prishtinë, diso në Shqipëri, gjithka. Okej, okay. Dhe gjithsesi, Dumnica mund konsiderohet vendin e jote. Po? Nuk e ke harruar si herë si vënd. Yes, harruar. Dhe nuk e mohojnë as një herë që kjo është vendindja jote. Ti ku po jetonë momentalisht? Unë prej mas luftës jetoj në Prishtinë. Në Prishtinë, si ndihesh në Prishtinë? Veç këto, më duket më mirë se çdo qytet, krejt qytetet janë. Po pse më mirë se çdo qytet? Çfarë ka Prishtina diçka më tepër? Kretiko. Kretiko më tepër. Më thuaj nëse të ka qelluar të vish në Shkodër? Ke qenë në Shkodër ndonjëherë? Kam qenë në Shkodër. Çfarë mendimi ke për Shkodrën dhe shkodranët? Një mendim shumë të mirë, janë njerëz të mirë, janë në Reola, nuk janë gjithë Shqipëria, jave Shkodra, veç nuk kam respekt për ta dhe më respektuin shumë. Mirë, ne do ta nisim tani diskutimin me disa nga këngët e tua. Për shembull, një ndër këngët e tua që bëri buj, namin, le ta quajmë kudo, ishte Kaçurrelja. E mbajnë mund Kaçurrelën, ishte kënga që doli shumë. Folim me Viber. Dhe në fakt me Viber kemi folur edhe unë e Linda, kështu që ja di pak tekstin, ta kujtojmë? Pak? Kaçurrelë me si të zi, zemra ime të donë vetëm ty, smuj pa ty po do me të pas ngatë, do të bajnu se o me do bakë, tirëm telefon. Yeah. E foli me Viber. Yesha. Ja mërzit me të po, o moj zemra jem. Bravo Linda, bravo. Në fakt, Linda, më thuaj, kjo ishte super hit jut. I par, apo jo, i par? Jut. Ka qënë gjithësi hiti që të bëri ty të famshme, duhet thënë, për herë të vërtetës. Me gjitha të ti nëzore një tjetër këngë, unë jam bomba. Tani ti këtë këngë ja dedikove ndokujt apo qëfar? Kujt ja dedikove këngën? Kujt ja kushtove? Unë këtë këngë... Këm kontribua shumë, edhe pse nuk jem konë në shtore e luftës, këm kontribua ma shumë se me konë në shtore, në luftër e Kosovës. Po. Edhe kështu kë pse dënimi jem ka qenë bomba.
ty dhe më thënë të kanë... Ekstë që me atë e mërë me kanë njuhë dhe me njuhëftin. Bomba, po në që kuptim bomba, nga që ti ishe një eksploziv më vete, apo që farë? Po, në të kemë konë e ullë, ja. Njërë më linda, po gjitha ato foto për shumë, në thuaj, kush t'i shkrejpë, sepse ato foto i qam fare. Më bënë shumë foto për herë të vërtetës. Boj foto, boj... Kush është fotografi jëtë personal? Fotografë... A ke një fotografë personal? Një mutër e të vogël. Po? Eba, ajo është kapu, që... Mi kapu, kapu ajo. Ti a i kejnë atë reperat në përgjësi? Jo, jesë kam. Po pëse isha në këngë? Ti isha në këngë? Si këmë shojt. I nga cmonë, gjithësi, li të qojmë i nga cmonë atëherë. I nga cmonë. Ka pak. Po mi, pra, okej, dhe më dhe nuk ka asë një natë. Nuk i shoj kërka. Me pak fjallë ti nuk e asë një natë noizin, asë stresin, asë të gjithë reperë që janë qoftë nga Shqipëri, qoftë nga Kosovë. Krejt janë të mirë, kom respekt për krejt, po nuk është edhe interesant. Pa nga smu ka pakëm, është normalë, në fakt. Me gjitha këngë ma interesonë të më duktë. Me gjitha të, Linda, një ndër gjërat më interesante është baklavaja. Baklavaja jote, në fakt është shumë e veçantë, shumë e shishme, nuk e dija është e shishme. Unë se kam përvuar baklavan, ti nuk nga sotë ndo një baklava këtu. Nuk ma lipe ti ndo një baklava. Ja po ta lipe për herën ti të rëshu që. Se të ja, po ta lip tani publikisht për herën tjetër kur vish në studion e emisionit Login në televizionin Rozafa në Shkodër, të na sjellësh baklava. E bën dot? Kur do të vish? Nuk ka rëndësi se kur, domethënë, po na trego këtë sekretin. Këtë sekretin e baklavas. Pse ti e gatuan më mirë se sa anvisat e tjera për shkak të baklavës? Nuk e di, valla, më pëlqen kuzhinë, punoj shumë sene. Si e përgatit baklavën? Çfarë i hell? Oh, shumë po vetë. Vue, shiqer. Ju i thoni jogurt, ne i thonim kos. Po, kos. Ata nisishtë. Po edhe me kos bëhet baklavaja? Po, çfarë shije ka kjo baklavaja? Ata si jogurti. Si jogurti është. Zejtin vaj, që i thoni jo. E, kuptoj, por gjithsesi, ti e përgatit shpesh baklavën, apo vetëm me rase pesash? Gjithë, se herë, duhe, se herë, duhe, qesë, qesë senë, pa problem. Ty të pëlqen të gatuash? Po. Kush janë specialitetet e tua përveç baklavës? Qfar ditë të gatuash më mirë? Gjithë shka, di turte, di flia, qesë mësë. Me gjitha të, një ndërgjërat që është folur së fundmi për ty, është që ti ke një lloj ambicie për të qenë pjesë e politikës. A është e vërtet, Linda? Po flitet shumë për ty. Kom e qenë pjesë e politikës, shumë shpejt. A do na zbulosh diçka më tepër? Jo, çdo sen ja lëm ku si shini vet. Çdo thot do të jesh shumë shpejt pjesë e politikës, do të marrësh ndonjë post të rëndësishëm apo çfarë? Qa është të najpost diçka të rëndësishëm se për të likurës të fojë. Po pëse dëshiron t'i futesh politikës, më i Linda, në këtë politik zalamahi që kemi në shqiptarë? Me pëlqen, me hi në politik, me pëlqen, me ponu, so më shumë për bubull. A nuk me ndonë se këshu dojë hun basësh edhe ato fansa që ke? Jo, fansa të mdojnë, mu gjithë, se me hi në politik, unë bojë diçka të mirë për ta, javë gjenë do një punë, do një adin, ma shumë diçka. Po, së pari, do t'i gjeje punë njerëzit të tu t'afër. Po, s'pun njerëzit t'afër, t'jo këtë ljartë, krejt njëjt, për mu si ofër të si lortin njëjt i respektoj. S'ko me thonë është ma ingot, është prishti në punë, ju është. Linda, që ata që jënë gjithësi, pra perspektiva jote është për t'parë në politikë, në të armën. Shumë shpejt keni me më përë në politikë. Do t'a lësh këngën gjatë kësaj kohë që do t'a angazhosh në politikë? Jo. Po si do t'ja bësh, të dyja nuk bëhen dot. Ajë, është... bëhen edhe dhjet, asë e lë kongën, okay. Asë e lë politikë. Mirë, Linda, ma përshuaj pak si është një ditë e jotja e zakonshme. Qëfar bënë, sa zgjohesh, si e një zitën, qëfar bënë më pas? Une, një ditë e jemi a është kështu. Po. Gjuna në ura 4:30 më gjësit para 5-ve. Pse ka qeret? Nuk boj me flejt. Gjuna... Mendon pasandej, shumë apo çfarë? Kam obligime, kam punë të mia. I bëj disa punë aty në shtëpi që una diçka.
Që së diçka nuk më pëlqen buka, për shembull, mos më pëlqye veç të blejme, atë në gatuj vet. A je nazelie, i bën nazë ushqimeve gjëra të tjera? Jo, veç kam qef me gatu vet, ma shumë akona bukën kërë gatuj vet. Po, është e lullshme ta gatuash vet? Jo, në kam qef, ma akona ma shumë, që është edhe kështu që vajzë punëtore për që shpita ma. Në gjesë e foli saboj. Po? Ka kura gjoshtë atë, foli saboj. Më pas çfarë bën? Ta nëj më pas, jo bëhet të buka, jo diçka. Edhe kalon koha, dikur, dikur duhet me bot teste për kong, dikur jo do të më pregatit me shku me këndu, dikur, po. Diso obligime. Më pas, çfarë bën gjatë ditës? A pi për shumë ndo një kafe ose diçka tjë? Ja, nuk pi kafe, shumë rol dalë, s'kom shuqe, s'kom shuk. Pse nuk i shuqe gjitha ajo këntare me gjitha të fanësa? Dhe që ta të thonë sa nuk kom në asë shuk në. Êshtë natyra jote, po themi po, që dëshiron të qëndrosh pak më esposuar. Nuk kom qef, më shashnu me kërkan. Po pse, a ka një arsua po qëfar? Jo, nuk kom qef vetëm punët e minja i këqyre dhe nuk kom pëlqen, nuk kom pëlqen shëtitjet. Nuk kom pëlqen me dolë natën e për kurza, jo. Nuk kom pëlqen me dolë pinë për kafeteria, nuk kom pëlqen në zhë. Më pëlqen vetëm punët e shpis, më pëlqen testet me shkru, me shku ndo një koncert, me shku ndo një dorsë, me kënu, Linda, vita i porit, kur gjumë më gjatë. Linda, më thuaj si ke marrëdhëniet me mediat, me drejtuesit, qoftë në Prishtinë, qoftë në Tiranë, ti ke qënë shumë pjesë e televizionet të rëndësishme kombëtare, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, si ke raport me drejtuesit e këtyre emisionet, kush të ka ngacmuar më tepër, kush është treguar më i dashur me ty? Asë një prej medjave, kusht nuk të ka puthur? Asë së më ka puth, kërkush asë, po dhe që më kanë respektu, pëse me më puth. Po, puthja respekt është, gjithësësi, shenë jo. Respekti është. Kështu që jënë sjellë mirë me mua, kam respekt për krejt medjat, ka do që ndodhe Shqipëri e Kosovë, Preshrive në Tiranë. Linda, po Arjani është treguar pak, Arjan Çani, kemi fjallë një emision e Zonë e Lirë, është treguar pak... Sigur e ka kaluar kufirin, po themi me ty? Jo, ja, i mirë është Arjani, nuk ka asgjë të keqe. Ose Dasara? Edhe Dasara është e mirë. Kur që kështë të më kalu me ta, ju. E ka tepruar pak? Ja. Jo? Jo. Mirë, jo. Okej, okay, mendimi ju, gjithsesi, unë prandaj të pyet, a thjesht më kishtë lënë këtë përshtypi, po gjithsesi, tani do të flasim pak për dashurin e Lindës. Me kë je dashuruar? Me askë. Me askë, të? Asë kam qenë dashuruar, asë nuk jam. Pse? Nuk e di. Ki vendosur të qëndrosh gjatë gjithkohës kështu apo? Deri në kësme, deri sa të shkruan zoti një herë. Duhet. Do shtan qit vetë më pëlqye martohen na dikon, pas po dikon më mor. nuk e vendos pse sa mbush syrin asnjëri apo çfar. Unë kam qef çish po kam qef me gjith. Halo, nuk po muna me gjith. Si është ai mashkulli i ëndrave të tua? Me konë një moshkull... Ki thënë që duhet të ketë automatik dhe duhet të jetë jo, me konë... Jo, me konë... Po si kur të mos ketë automatik për shumë... Moshkull me konë i familjes të mirë... Zdo të thot i familjes mirë... Luftetor me konë patria kontratator, mos me më tratu me tjera... Mos me më gënyu diçka... I ketë sa kërkesa dhe ti pak të vështira, mara. Po gjithësi ke hequr dorë nga automatikën, nuk e dëshirën më me automatikë? Unë nuk ja detyroj automatiku në kërkoj, për është duhen letëmonë automatika. Kështu që nuk do të ishte pjesë e kriterëve të tua? Jo, vetëm e duhen një njeri serios, asgjë ma shumë, tjerat. A mendonë se do të gjesh këtë njeri këtu në vise qëtare, apo... Besoj që po. Pse, ma përshkruaj, pse beson tani? Jenë ujrat e simpatis me dikë, apo qëfar? Ja, nuk e kom simpatia, alo, askon, po besoj që... Dikon, dërft me gjithë, po si dijet. Nuk e ke vendosur ende se kur mendon se është mosha për të martuar? Po, ne kisha, se di, kisha mendu që tash që të vitin e që të vjen tash. Dhe mendon, në cilin, 2019 apo 2018 që jemi tani? 2019, që ashtu në këshpelqy, në këshpelqy nëse e gjoj, fatin e jetët që më pëlqen mu. Ku të të gjesh, në Shqipërin, në Kosovë, ku? Anë Shqipëria, në Kosovë, nuk ka rëndësi, ja? Kjerë më thuj pak për këngët ti i ke dedikua shumë politikanëve këngë. Tani, a meritojnë të gjithë politikanët ti dedikohen këngë?
më thuaj një mendim të sinqertë të ndi. Shto, në Kosovë, ta është mikëshirë ku konë Kosovë 99 vitin. Po? 99, ku është sëtë, na jena shumë mirë. E cilin nga politikanët të kalonë më tepër pjesë pozitive, shije pozitive, energji? Nuk ka asë një politikanë që është në Kosovë, asë në Shqipëri, që me thonë, kë nuk dinë diçka kretin. Kret, dhe kush është politikanin që ke më përzemër? Ha shemë thosë që është një legjendë. A i ke bërë edhe aty një këngë, në fakt? Po, shumë këngë, po, a i 4-5. I mbajnë mund do një nga këngë, nëse mund të interpretojnë tani? Po, mëre. Atyre, e nisim? Po, ndashe, e kënoj me qefte liv, së edhe më mirë, e nisim. Atyre, do të dëgjojmë një prej këngëve të repertorit e Linda Morinës, do tjetë pikërisht me qefte liv. E shtat vlesh kur të dimi e tete, hashin e thot që shpolli Kosove në shtete. Në fakt kemi dëgjuar Linda Morinën teksa i thur eloge i shkryeministit Hashim Thaçi dhe këngë dhe presidentit. Edhe presidentit. Në fakt sepse është president aktualisht, duhet thënë që Linda ti nuk i vendosur të bësh bashkëpunime me këngëtar të njohur për shembull. Si të duket kjo ide për të bashkëpunuar në këngët e tua? Të mos jesh komplet vetëm. Kjo është ideja. Një këngë në për shembull, një bashkëpunim ti dhe Alban Skënderaj. Pas si do të ishte? Po, nuk ka kur gjë të keqe këto. Po, atëherë kush të më kërkon bashkëpunimin e bëj me kreç? Po ti vetë parë nuk ja kërkon? Jo. Pse, Linda? Ato kanë më tepër kohë në karrierën e tyre. Ai nuk ka asnjë këngëtor apo këngëtore që ka unë diçka që kërkoj bashkëpunim, jo. Po, a ka një arsye për këtë? Nuk dëshiron çfarë? Po jo, kush don bashkëpunim me mua? Duhet të të kërkojnë ata ty. Ata mua dhe one besoj që pranej me secilin nuk e refuzoj asnjë. Refuzoj. Kush janë ndër këngëtarët që ti në këtë 2018 edhe mund ta mendosh një bashkëpunim për shembull? A mund ta bëj një bashkëpunim ti dhe Lek Plepi për shembull, që kemi nga Shkodra? A do të ishte një bashkëpunim i mirë? A e Lek Plepi apo? Po. Nuk ishte konkeç. Një këngëtar lirik edhe ai, edhe ti një këngëtare po ashtu lirike, kështu që një bashkëpunim do të dilte. Ish doli mirë. Do të dilte këndshëm, por më thuaj pak Linda, kush po të konkuron ty këtë periudhë? Kë ke rivalen tënde kryesore? Kush është rivalja jote? Mendon që mendoj që dikush është më bukur se unë apo diçka? Ka fam më shumë se unë, diçka? Po, rivalja. Mendon kush është rivalja jote? Ja. Po. Asnjë. Po mirë, më shoj një kuriozitet. Të kam parë në disa foto teksa ti vesh pallton e era i strefit. Ajo palltoja që është jeshile me ngjyrë pink, me ngjyrë roz. Po në nuk ajo është paltoja e ere strefit. Nuk e kom ditu në që është e ere strefit e anë e kom blirë për qefë. Kur e ki blirë ti?
Sa ajo e ka bler shumë kohë parë. Kur kanë shkruar shumë maherët ajo, po, kur kanë shkruar media të në veqë, kumë po që ajo kishë pas blit një e dena din, maherët ajo, para meje. Po pra, ajo e ka bler për parë, të nuk e kumë dit kërë e kërë, jesë e kumë kopju. Nuk ka qënë nuk e kopju e askon, hisë shumë i kam mërzi kopimet, hisë. Nuk ka qënë kërë qëllim ju, unë e veqë kërë të blinë një sen që më përqen, me kopju, dikon se kopjoj. Mirë, më thuaj pak këtë pjesën e realizimit të video, ti poston shumë video në Instagram, në Facebook, sepse në Instagram nuk je shumë aktive. Kush të ndihmon për realizimin e videove? Kush të filmon me pak fjalë? Po motra. Motra është ajo që gjatë gjithë kohës ti... Kujdeset për videot, për fotot. E falenderoj shumë edhe... A janë idejt e tua ato që delë në video, apo të ndimon dikush, përveç jo, teje, jo, është janë motra vetëm, për shohet që ti thonë? Vetëm, gjdo idejt që të bëjë, bëjë vetë. Pra, është të pëlqen të jesh vetë vetja me pak fjallë, dhe originale. Po, originale. Tani, Linda, femrat po vdesin për të ditur nga ti disa këshilla, ti ke dhënë disa këshilla për gjoksi. Dhe ke treguar që bën disa ushtrime. Po, e vërtetë. Tani ka shumë femra që thonë, jo, po si janë të vërteta se Linda e ka bërë gjoksin operacion. Jo, nuk është e vërtetë. Kur operacion, as gjoksin nuk e kom bo, as nuk mirë në me operacion, e heq as me falsës. Nuk i ke... Unë original, me gjoks, me... Nuk i ke me dëshirë. Ja, ja, ja. Po, atërë si është e mundur ti bën stërvitje gjatë gjithë kohës për të mbajtur trupin në formë? Nuk stërvitje me dha shumë, amo... Por, gjithë kom qenë e tijlë, një... nuk kom qenë e keqët diska në trupë më boshën e shnush, apo... Gjithë jem kom gjithë peshë. Kim gjithmonë në... 54, 56, nuk kom posë ma shumë kilogram, 56, 54. Me gjitha të, Linda, një ndër këshillat më interesante, ka qenë ajo për stomakun, për të patur një stomak të sheshtë. Apo jo? Po, dhe ki thënë që duhet të pikërisht dhe dalohet stomaku i Lindës që është shumë fit. Barku i themi ne këtu nga Shkodra. Po, gjithsesi më thoi pak ti ke thënë që duhet të kafshojmë borën, të hajmë borë. Po, të ne ku ta gjenë borën në Shkodër? Ka qenë vera. Ka qenë vera dhe nuk e disha se pa fol me askën se së t'ja bëj pak filloj së të moku mu vetë, pak filloj... Po ti konsumon borë? Me mu rritën pak, po? Pak, shumë po? Pak, po. Mm-hmm. Nuk më pëlqej ka ashtu me vjesh fustan, më duk së të moku pak i rosh, nuk e ka marak ashtu, si pëlqej. Nuk është shumë estetike, po? Ju. Një dit, po më ndaj... Okulli... Atëherë s'ka po zbur, po e mora nga frizi. Nga frigoriferit, po? Gjdo me nxes nga një lukë. Po, dhe qëfar rezultati pati? Po, ta krejt rezultat të mirë, krejt veç shkelqesha. Asë po, më bëmoj i trosh borko, asë shmirë. Po mirë, unë për shumë kam shumë dëshirë të heqë stomakun, po themi të sheshoj stomakun, barkun, po qështja është nuk kam ku ta gjej borën. Po ku ta gjej borën, unë në Shkodër? Në friz. Sa duhet të konsumoj? Një lug. Një lug akull? Jo akull, po një lug borën nga frizi. Dhe kur duhet ta konsumojnë, në mëngjesherët apo çfarë? Mëngjesherët, pa pi asgjë, pa hangër asgjë. Dhe vetëm kaq që thua që mjafton? Vetëm kaq edhe një orë, veç me që ta me nejt, pas andet Linda, një po vetën shumë mirë. Do ta provoj, pse jo në të ardhme, po Linda, më thua e pak me gjithë to këshilla që jep, sidomos femrat për gjokë së bukur për shëmbull, sepse femrat e kanë pik të dobet këtë pjesë, a nuk mendon se mund të të marrin... pjesën e bukurisë dhe mund të bëhen shumë femra të bukura pastaj, ndërkohë që ti i ke dhënë këshilla falas atyre. Kjo është ideja. Secila e ka atë bukurinë e vet nga Zoti. Unë kur shoh të bukura kënaqëna nuk i qelëzoj. I kam shumë marak vajzat e bukura. Edhe tona janë të bukura për mua dhe mos më kon shumë e bukur për mua, vetëm mjafton me pos shpirtin e mirë. Dhe sigurisht zemrën e mirë, zemrën me pak fjalë, por që e shpirti si të kotë mirë, Linda, si e sjellshme me kom. Me gjitha të, duhet thënë, tani do të dëgjojmë Lindën me një performancë tjetër, për shumë, unë do kisha dëshirë që Linda të më dedikon të një këngë. Si me ndonë, Linda? Tani si artiste që je, nuk besoj që do të kesh edhe ashtë të vështirë, po...
Një këngë edhe unë e meritoj, besoj, apo jo? E meritoj, në dhe te i shumë i mirë. Kështu që unë e presë nga ti një këngë, nuk e di kur të ndihesh gati, ne jemi këtu për të shijuar pikërisht artin që bën Linda. Në fakt, Linda ka shumë fansa, jo vetëm në Kosovë, besoj, madje në Shqipëri mund t'i për fansa të zanë në Kosovë. U so fansa të tonë. Më besoni, kur isha duke takuar Lindën, erdhën plot fansa të cilët dëshironin të bënin fotografi me Lindën. Dhe unë që i thoja Lindës, hajde të ikim sa më shpejt, sepse ndryshe zona lën fansat. Marioni ka shkodra moderatore, me misionin i login o popunone. Mirë, ndërkohë ne po ecim drejt shishit kryesor këtu në Kosovë dhe me Lindën. Po shkojmë pikërisht për të parë pak nga atmosfera e pavarësisë, për vjetorit të pavarësisë të Kosovës. Kështu që Linda ke shumë fansa në fakt. Po. Po i kam fansa, shumë i kam të mirë. A të bizisin gjithë ta fansa, në fakt, Linda. Ja, një tjetër fans. Linda, po a të bizisin gjithë të fansa? Jo, mëjë, fansa të e një të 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 të. Hajtë ma shpejtë, si s'ko pak kjo. Si ndihesh, Linda? Mirë, i kem popullin, i kem shumë mirë. Unë mendoj që ti duhet të dalësh më shpesh në rrugët e Prishtinës. Se? Në mënyrë që fansat të kenë mundësi të të takojnë, a? Po. Sepse ndryshe do të mund të shohë vetëm në Facebook, në televizion, po jo live kështu. Originale, si që i vetë. Po i kam fansat më të mirë, ti kam. Më respektoj. Mirë, ndërkohë ne jemi duke shkuar drejt sheshit në Prishtinë, sheshit kryesor, Zahir Pajaziti, dhe jemi duke realizuar intervistën ekskluzive pikërisht me Lindë. Ja, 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 ja
fjallë. Linda Morina, çfarë bën para se të flesh? Ta shumë kështi i ngusht, bre. Para se të flej, folna. Komplimenti më i bukur që ke marrë? Gjithë më kanë thonë se i originalja, vetë vetja, kështë që jem krenore me bukurinë e zotit që kam, nuk jem false, nuk kam operacionit plastike, krenu hënapet me vetën. Nëse nuk do t'ishe këtu duke dhe një intervjis, ku do t'ishe dhe qëfar do t'ishe duke bërë? Pash do t'isha të këqyr me bledi shka me vesh ose pak me dal. Cila ka qënë gënjeshtra më e fundit që ke thënë? Kur s'kom gënje, as njerë. Kur së muesh, qëfar bënë? Asgjë, borna nuk përdori. Libri më i fundit që ke lexuar? Koroni. A e ke përjetuar ndonjëherë dashurinë e vërtet? Jo, asnjëherë. I ngjan më shumë nënës apo babait? Unë më shumë i ngjoj babait. Fruti jot më i preferuar? Nuk e di. Çfarë mendon për Lek Plepin? Edhe pse nuk e një kështu personalisht si kur ty, se po të shoh në mes të internetit, nuk është i keq, është i mirë. Linda, kush është kryeqyteti i Parisit? Po shkoj fellte. Me kë do të doje... Politikat e të isa boletini dhe me shkua. Me kë do të doje të bëje një duet? Una... Kush do me bo duet me mua, du me bo me ta duet. Qëfar në gjyre është ka jeta jote? Po nuk e di qëfar e ka, qëfar e që në zoti. Kush ta ka dërguar mesajin e fundit në Facebook? Po i kanë dërguar, ka 500 mesajë për një ori që në të i bendisha, po pljatë që kanë dërguar. Këtë do të puthje, Robert Alie apo Zogun e Tironës? Asë njënin. A ke i lënduar dikën e jetën tënde? Jo, asë njëherë. Ku dalon Shqipëria nga Kosova? Shqipëria nga Kosova... Nuk o dalim, Shqipëria dhe Kosova janë një. Qëfar do të kishë ndryshuar diçka tek vetja jote? Po tek vetja jeme, kom një dëshire kam të madhe. Edhe mi u kallëzu edhe Evropës, që herët apo vonë, Kosova, Shqipëria, Preshova, Macedonia kanë me konë një edhe ajko me konë që ke flamuri këto në pustën. Vetëm kë. Cita ka qënë lënda jote e preferuar në shkollë? Qëfa? Matematika. E kom posë marak matematika. Pyetja fundit sa ke numërin e gjoksit? Se këshirju në numërin, se këmë qirku asë një herë. Linda, falinderit. Faleminderit edhe nga jo. Mirë, ndërkohë jemi në fundin e kësaj interviste në fakt me Linda Morinën, e cila më dedikoi një këngë. Natyrisht unë ndihem shumë i privilegjuar, por unë duhet të ndaj tani edhe këto pyetjet e fundit në fakt me Lindën, sepse Linda është veshur pak holl, që ta dim. Tu bën shumë ftohtë dhe temperaturat janë të ulte në Prishtinë. Nga ku po e realizojmë ne gjithë këtë intervistë, më thuaj pak çfarë projekte mendon për të ardhmen, për shembull, çfarë ke ndërmend të bësh gjatë 2018-s, ku do të shkosh, ku do të këndosh? Po, besoj që shumë shpejt do të jem derisa të rregulloj një vizë. Ku do të shkosh? Shkoj Gjermani, Zvicër, Holand, me. Do të ikësh krejt nga Kosova apo çfarë? Jo, vetëm sa të këndoj ndonjë një koncert dhe prapë do të kthehem. Pra do ti kthesh përsëri Kosovës? Sëri, se shoj Kosovën, po. Po nga Shqipëria do të bësh ndonjë gjë nga ne?
Me Gjevahir Gjonaj kam një këngë, të cilin e kena kënduar, klipin do të qesën verës. Do tjetë super hit verë, me ndoj. Shumë ashtë e mirë. Ku të ta bësh videoklipin, në Durrës, apo, se ti e kemi qejtë Durrësi? Në Sërja Nena, ka Durrësi, se shku ka Shkodra, se në Shkodër e kemi bu. Oh, kjo do t'ishtë dhe burë, duhet ta bësh në Shkodër. Se atje kemi bu kongën. Vërtit? Ja këmë harrua emni në atina të studios, dhe tëmë se atje do të bëjmë dhe videoklipin. Dhe do t'jetë një videoklip vërtet i bugur, besoju. Shumë, shumë, është kongë e mirë, tash vetëm videoklipin do t'ja bëjmë nga Shkodra. Shumë e bukur. Mirë, Linda, si u ndjeve në këtë intervistë? Shumë mirë. Pa peloshe, si ndjesh... pa probleme, pa, une... Si ndjesh teksa... Si ndjesh teksa shikon gjithë fansat e tu që të rrethojnë këtu? Krejti tu, krejti respektoj, përshëndes special edhe një fans temin. Cilin? Shumë i mirë, ondi rostemin. Kush është ky? Fans, fans i imi. Ndo një djatë që ti simpatia, po? Fans, vetëm fans i imi, është gjima shumë. A të ka ngacmuar dikush të kohet e fundit për shumë, të ka shkruar dikush në Facebook apo në Instagram, nuk ka rëndësi? Ju nuk më ngacmuar as kush. Po pse moj Linda? Kanë qeli edhe profilet të rajshme, pa konu në heq. A je lënduar ndo njëherë? Facebook e jam është vetëm aj që më ka shkruar ti, Linda Molina këngëtore, faqja zëtore. Tjerët janë të rajshme. A je lënduar ndo njëherë ti nga ndo një... Mashku këtu në Kosovë ose në Shqipëri, nuk e di. Jo, s'kam pas punë me mashku i më lëndu. Ma mirë i kam punë të afet. Mirë, Linda, duhet të të falenderoj, vërtit. Po, dhone, kisha pas qef edhe ty me të falenderuje, edhe krejt fonsat e mi, edhe... Dhe krejt shoqet e tua që bërë... Gjëreja na një kongë të shkurt, një artë po ndryshe. Një kongë të shkurt për knej për fund. Pa tjetër, do tjetë Linda që... Që ta përmbyllin emisionin... Do tjetë Linda që do të interpretoj përsëri një tjetër këngë të artit të saj. Ndërkohë, ne këtu e përfundojmë intervjisën. Kaloni bukur.